Banorët e zonës së Porto Romanos që u përmbytën në prill të vitit 2018 nuk e kanë marrë ende dëm shpërblimin që ju takon për dëmet që i shkaktoi uji që i hyri në banesa. Në atë kohë u i vërshoi në banesat e tyre duke dëmtuar orendit dhe muret, pasi lartësia arriti mbi 1 metër. Banorët shprehen se megjithëse komisionet e autoritetit vendor kanë verifikuar dhe vlerësuar dëmet, ata ende nuk janë likuiduar. Ata tregojnë se janë detyruar të marrin paraborxh për të rregulluar dëmet. Ne jemi përmbytur në 15 prill të 2018-s. Edhe ka edhur qendra administrative, ka bërë vlerësimin. Atë vlerësim që kanë bërë vetë ata. Kanë vlerësuar, kaq sa e kanë vlerësuar, ne kemi kërkuar për aq sa kanë vlerësuar. U bën 3 vjetë, këta nuk në kanë dhe në asgjë. Si përfundim, jemi drejtuar edhe me avukati poplit, edhe tani këthejnë përgjigje që ne kemi ndërtimet e tërmetit. Prapë u përmbytëm. Tani mua mbije prap të prish të ble orendit prap mu, prishën orendit prap mu. Problemi i përmbytjeve në lagjen tonë është një problem katastrofik i cili po përsëritet po thuajse çdo vit. Në vitin 2018 jemi përmbytur ku na u fut ujti 15 familjeve në për shtëpi, edhe mbi bazën e qeverisjes vendore edhe në verifiku në ato përmbytjet, dhe na vlerësu një vlerësim që harak, i cili asë komoditetet të shtëpijave tona që u dëmtuan nuk paguhen dot me ato para që kanë vendosë Komisioni Bashkjak. Dëmshpërblimet për këta banor kapin vlerën e rreth 60 milionëve, ku përfshihen 15 banesa. Ndërkaq, Bashkia ka bërë me dijes se likuidimet do të bëhen në vitet e ardhshme deri në vitin 2023. Ky vendim është arsyetuar me faktin se aktualisht fondet janë përqendruar në eliminimin e pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019 dhe pandemisë së COVID-19, por banorët thonë se grantet e rekonstruksionit kanë ardhur nga Europa, ndaj e cilësojnë të padrejt këtë vendim. Akoma në vitin 2020, i kemi pa i morë shpërblimin e viteve të 2018-ës. Dhe arsyeja është sepse ne na kanë zvarritur vazhdimisht duke na thënë që përgjigje e fundit është që ju do të planifikoj për vitin 2020-2021-2023 për të paguar pjesërisht. A janë paguar? Këto ndërtimet e tërmetit parati ka dhe në bota, nuk u bën bashkia ndërtimet e tërmetit. Kemi kërkuar e takim me kryetarën e bashkisë, kemi vajtur, kemi lenë atje kërkesën, nuk presën fare, tani edhe në edhe, ta mendojnë si për vetën e tyre, po t'jenë në vendin tonë, si kur t'ja u bëjnë të tjerët, këshu si na i bëjnë neve. A ju vjen mirë këtyreve? Qar do t'bëjmë? Unë i kam marrë borsh 20 milion, ndërhyra në muret, mora e orendit. Tani më 15 tetor prap kanali u blokua. Ndërko që banorët mbete në pritje të dëmë shpërblimeve, sezoni shirave ka nisur dhe zgjidhja nga Bashkia Durrës nuk është gjetur ende për ta.